Jo, vish besher. Jetoni në Greqi? Po, po. Si do të kaloni, me çfarë dokumentash do kaloni në Greqi? Me tafto greke. Po, për sa i përket Covidit, vaksinimit? E kam bërë dhe vaksinën edhe rapidi. Ku i keni bërë? Greqi. Kose rapidin e kam bërë këtu. Rapidin kam bërë këtu. Gjithë mire. Mbaruam, shumë papu i mbaruam. Sa ditë që ndruat? 5 ditë. Tani po këtheni? Po. Me qëfar dokumenta është do hymë në Greqi? Dokumenta greke. Këshu pashaport vaksinimi, kini? Po, po. Jeni me gjithë familjen? Po. Kini pritur të kam? Jo, jo. Jemi të knaqur, këtë radhë jemi të knaqur. Falenderit. Gjithashtu. Mirë. Po këtheni në Greqi? Po këthejemi në Greqi. Mbaruat pushimet? Mbaruam pushimet. Sa ditë që ndruat? 5 ditë. Kaq pak? Ka që keshim le. Jeni të vaksinuar apo do kaloni? Të vaksinuar edhe tekst kemi bërë. E bët këtu në doganë në Shqipëra? Jo, e bam në Elbasan. Kalof që mirë, rrëtë në barë. Mirë fare, u kënaqem. Mbaruat pushimet? I mbaruam. Sa ditë që ndruat? Ja, 3 ditë më. Po pse kaq pak? Po jemi në punë se. Në punë. Jemi në punë, çfarë bësh? Si do kaloni në Greqi, jeni vaksinuar apo me test? Të tëra, të tëra. I bëm ja. Ashtu. Me test, e i volio i kemi bërë tëra. Në dogan sa keni shpresë? Tash i ardha. S'po pres. Sa po ardha, të të gjinje, s'të gjinje. A bën shpejt. Mirë, rosh, faleminderit ju. Kemi. Një javë. Kaluat pushime? Po, po tjetër. Tani po kthehemi? Tani po kthehemi. Me çfarë dokumenta do të vinim në Greqi? Ne kemi dokumentat greke. Po, për sa i përket vaksinimit nga Covid? Për sa i përket vaksinimit, jemi plirë të vaksinuar edhe me dozën e tretë. Në dogan sa keni pritur? Në dogan as pak, tani sa po erdha po kaloj, nuk e di ma tanë se që të bëjtë. Kalo shumë i rritë. Gjithashtu edhe juve. Mirat, këto detajet jam e këta flamurit.